Ndërko ka një lajmë të fundit tani të ndërvoj, shikues ju po e ndishtin edhe për mes fleshit, ambasadorja e shteteve të bashkuar të Amerikës, Yuri Kim, ka publikuar sot në Twitter memorandumin bi themelimin e luftës kundër korrupsionit si interes kryesor I sigurisë kombëtare të shteteve të bashkuara në shkrimin që shoqëron postimin, ambasadorja shkruan, për caktimi si pas nenit 731C, nuk I nështrohet negocimit, as kush nuk pretendohet jetë ndërmjetës për përcaktimin 731C. Ata që janë të përcaktuar mund të fajsojnë komplotet, por faktet janë të pamohueshme. Ambasadorja ka vijuar duke shkruar, presidenti e tha qartë, shtetet e bashkuara do të bëjnë përgjegjës të përfshirët në korrupsion. Duhet të kujtojmë që përcaktimi si pas nenit 731 që përmend ambasadorja lidhet me të shpallurit non grata.